apresento pautas. A Dovinga, Brasil, Bolívia, Turquia, Itália e Tunísia. Dhe gjoni sa bukur tingëllon në gjuhën e tyre urimi për nënat e mësuese. Tesh më boa feshte që majtë i profesorës. Felices fiestas por el día de la madre y de la maestra. Öğretmenler ve kadınlar günü kutlu olsun. Auguri per la festa delle maestre e delle mamme. Mabruk se che se mamma. Tashmë është bërë traditë konkursi fjalë statistike. Në prostë e poezi, ku fëmijët durojnë fjalët më të bukura dhe më të ndjera për nënën dhe mësuesen. Çmimin e parë e merë me kryimin në këpros me gvinë gjevore. Çmimin e dy e merë me kryimin në poezi Gjerë Shlushaku. Çmimin e tre e merë me kryimin në poezi Angela Fizole. Ftojmë për të ndarë çmime Zoti Jakub Aslan. Öncelikle kurumum adına, Gülistan Eğitim Kurumları Genel Müdürlüğü adına ve bütün bu kurum çatısı altında bulunan okullarımız adına hoş geldiniz diyor ve 8 Mart Dünya Kadınlar Günümüzün kutlu olmasını diliyorum. Si fillim le emër të gjithë institucioneve tona arsimore Gülistan dhe në veçantit të shkollës Turgut Ozer Fillore, e cila është nën çatim e këtyre institucioneve, ju urojmë mirëseardhje. Gjojmë dy poezit. O në, fjallë e ëmë që ndriqë për të ata. Në, fjallë për të këptim që të sirë të mëzi. Kur eci në rrugë dhe frënë sa dhjes, ti gjasi e është vëstin në pavërës. Gëzuar të të marrës të ti o në naime, dhe në jeti s'pa të shpetëm fa e gëzimi. Mësues të sime, për sëri, prap vera hodhi lullë në bëgjirë vendin ti. Unë mblodha shumë prej tyre, tja që mësues të si urim. Mësues të sime të të ditë marësi, lullët më të kukura jam blodha. Bashkë me të mu duk se sot, gjithë mësues të dhe fejtë. Thank you.
Fillore këtë emër, kur do të arroj, duke e të në përvite, që gjajra më të
des, unë janë kësë ti dhe a i një pjesë. Po një që vite që ka me kohën e në re, i ka dhe një di, i ka dhe një vi, i ka dhe i mazhe i tjetër vjerë, dhe se ma qenë dhe ma li zjenë. Po kohë nuk fenë dhe pësa më blaftarë, filorja i ku, filorja varalë, po kujti një sajë, do më shëqërojë dhe djeli i sajë, kusë do përëmbarë. Filore, dhe zanë do zove, na vite e me pulove, më zove, e lumë të rove, filore. Shonjë, shonjë, i bërën dhe një herë, po kusë ta ku andimarë, këtu kësë veç më verë, që qëllën më ndo të lanë, në bushë së muzikë, në lepse do i kemë së lanë në harë. Këtu drejta kuam, këtu veçë në
Do gjë që i thënë bashkë, për besin e donë, kur të rëmë.
që do të vit, sa jo të kushe, ka zë në flori. O, zdo, të lutë e fjo, se të zdo për një në nëmpra në do. Надеюсь, папа, по смуту дористе, и дуй, она!
interpretò Gloopy Vallaver. Oh,
Tigra tamında Şişşişşar yanında Buranın adı Alanya Bakın bütün insanlar bizde Tigra tamında Şişşişşar yanında Buranın adı Alanya Bakın bütün insanlar bizde Anlatayım size bu arada Alemler o kadar Benim yayarkosu var Benim şeklim şaşkıdan Düşman tanıtayım size burası Aman nasipte bulun Marmaris Kapadokya Çıkı bodurma çaparında İçkimizi kaşkıdan Gidiyoruz biz tatiliz Yolumuz Antalya Marmaris Çok sevinçliyiz Bir aga muhtay tatili Elimiz Gidiyoruz biz tatiliz Yolumuz Antalya Marmaris Macera ve şimdi Gidiyoruz biz, tatiliz, yolumuz Antalya.